Znači, kratka škola je sve uvek. Kjerke s patici ide, ne pače se pekaj, kjerke s kjo pače nga, primjeri të të mjetë të smoje. Tërë nga, patite se një panga e Shqipëris, në të vejtë dëmë në shkakur në vjedhja në departamentet e emisionit të panga e Shqipëris, në një vjerë prej, 713 milion lekë. Me të marrë detyrën e guvernatorit të ri të Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, kërkon të përvetësoj paratë vjedhura gjatë një viti nga të pandehurit. Me një kërkesë drejtuar gjykatës së faktit Tiranë, Banka e Shqipërisë kërkon nga tre përgjegjësit e vjedhjes së arkës stok rikthimin e shumës prej 713 milion lekësh, konkretisht nga të pandehurit Ardian Bitraj, Mimoza Bruza dhe Klevis Betja. Kërkesa është paraqitur në seancën gjyqësore, ku pritet e vendimi i kësaj gjykate për 10 pandehurit e parë të çështjes të akuzuar për shpërdorim detyre. Banka e Shqipërisë kërkon pranimin e padisë civile në këtë proces penal, vendimi i cili pritet të merret nga ana e gjykatës. Përfundimisht kjo gjykatë dënoi me 1 deri në 3 vite burg ish-punonjësit e Bankës së Shqipërisë, që me veprimet dhe mosveprimet e tyre u bën shkak për vjedhjen e 713 milion lekëve nga arka stok. Në vendimin e saj gjykata caktoi burg për 9 pandehurit, duke ulur 1/3 e dënimit dhe pezulloi vendimin për njërin prej ish-punonjësve të bankës, Bashkim Xhilagën, për shkaqe shëndetësore. Prokuroria kërkoi dënimin me 58 vite burg për 10 pandehurit e dosjes së parë për ish-punonjësit e bankës të akuzuar për shpërdorim detyre. Për Dorian Çullakun, ish-drejtorin e departamentit të emisionit, u kërkuan 6 vite burg. E njëjta masë dënimi u kërkua edhe për bashkëpunëtorët e tij. Për 4 inventarizuesit u kërkuan dënime me nga 5 vite heqje lirie. Në këtë proces, të gjithë të pandehurit përfituan uljen e 1/3 së dënimit, për shkak se kanë pranuar të gjykohen me procedurë të gjykimit të shkurtuar. 8 muaj pas skandalit të vjedhjes së Thesarit, hetimet mbetën të hapura vetëm për ish-guvernatorin Ardian Fullani, i cili po hetohet në gjendje të lirë për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe abuzime në tendera, si dhe Elivar Golemin, ish inspektori në përgjithshme të Bankës së Shqipërisë, që po gjykohet në një tjetër proces të veçuar.